Data 9 qershor, ku Mërkuri kalon në shenjën e Gaforres, ku do të qëndrojë deri më datën 26 qershor, duke bërë një ndikim dhe kuptim të gjërave të mëdha, që na jep mundësinë në çështjet e punës dhe të çështjeve të jetës së përditshme dhe lidhjeve të reja. Edhe pse është një nga pozicionet më të forta për kujtesën dhe përshtatshmërinë. Pozicioni i Mërkurit në Gaforre thekson emocionin dhe ndikimin e objektivit, ajo çka kemi neve të bëjmë. Është një pozicion shumë pozitiv për të zgjidhur çështjet familjare, çështjet e pasurive të paluajtshme, për të forcuar marrëdhëniet tona dhe në familjet tona. Por gjithashtu, ë ose ata që konsiderojnë familjen edhe për të udhëtuar destinacione apo ndryshime shumë të mëdha që do kenë në familje, sepse mund të kemi edhe shtesa. Pra, edhe pasuritë e paluajtshme, edhe gjërat e tjera të pazgjidhura më parë, zgjidhen pikërisht në këtë javë. Ndikohen pozitivisht shenjat siç është Gaforrja, Akrepi dhe Peshqit, të tre dhjetëditëshet të këtyre shenjave.